Faktikisht e kemi bërë të dy me Koshien, se është viti 2008, unë kam ikë në nardhë dhe jam këthyrë në nëntorë, kam shkuar në Kinë, kam blyt një vit atje, për arsye financiare, normalisht. Fakti është që Ebi në atë periudhë, vajza e vogël ishte 6 muajshi, Meli ishte 3 vjeç, e gjysë, pa mbush 4 vjeç. Faktikisht shkova për troç për lek, më thënë që të sigurohet thash sa do luj 3 vjetë Shqipëri, luj 1 vit atje dhe luj dhe 1 vit Shqipëri dhe i jap stop se punë dhe por nuk arritë do të mere familjen fare. Ishte një udhëtim raskapitës, zona ku unë jetoja, krajina ku unë jetoja atje, nuk ishte standarde të duhura, spitalet gjëra dhe thash. Nuk po rrezikoj. Satri me strese, po më smurën kalamajt tu, kështë diqë po më do. Më mirë, po shkoj 4-5 herë, dhe më thëmë brënda 8 muajve herë dhe 5 herë nga Kina në Shqipëri dhe shkoj pra. Se sa ti marrë me vete dhe të torturoj këtë. Dhe bukra, dhe bukra.